Prokuroria e Krimeve të Rënda sapo ka njoftuar depozitimin në Kuvendin e Shqipërisë të kërkesës për heqjen e imunitetit për arrestimin dhe kontrollin e banesës të deputetit Sajmir Tahiri. I bëj thirrje Kuvendit të veprojë më një herë. I bëj thirrje Kuvendit të mbledh më një herë Komisionin e Mandateve dhe seancën plenare për të vepruar pa vonesë. Çdo orë, çdo minutë vonesë do të shërbej për shkatrimin e provave. Sot është koha që çdo shqiptar i ndershëm dhe çdo deputet në Kuvendin e Shqipërisë që ndihet përgjegjës para tyre të veprojë në përputhje me ligjin dhe kushtetutën. Arrestimi i Sajmir Tahirit është vetëm hapi i parë. Në fakt, që për këtë momenti, qeverisja e Edi Ramës ka mbaruar de facto. Çdo ditë e qëndrimit të tij si kryeministër është agoni për gjithë Shqipërinë. Vetë Edi Rama është sot i vdekur politikisht. Një kufon politike që sillet vërdall dhe flet si njeri i çekuilibruar. Partia Socialiste është sot në buzët greminës nëse nuk shkëputet nga Edi Rama dhe grupi kriminal që ai solli në krye të Partisë Socialiste. Thirrja ime është për mbledhjen e menjëhershme të Komisionit Mandateve dhe të seancës plenare për të votuar heqjen e imunitetit që do t'i japë rrugë arrestimit menjëhershëm të Sajmir Tahirit. Thirrja ime është për largimin e menjëhershëm të Edi Ramës nga posti i kryeministrit.